Jam këtu te Dermolife për kontrollin tim të përmuajshëm. Jam bërë 5 muaj nga transplanti i flokëve të mia. Siç e shikoni, unë tashmë jam një kaçurelst, një Johnny Bravo. Nuk e di si ta quaj veten, jam jashtëzakonisht i lumtur për këto flokë të mia. Më kanë ndryshuar pamja, më janë ulur 5 vite nga mosha. Edhe faleminderit shumë Dermolife për gjithë përkushtimin edhe për këtë punë kaq të mirë që ka bërë për mua.